Mirëmëngjesi, u rikthyem në pjesën e dytë të emisionit dhe në fakt në këtë pjesë do të dëgjojmë një histori sa të veçantë, një histori të një djali 23 vjeçar, i cili sot do na thotë se vini gishtin kokës se bën edhe lek ditën e sotme. Ja, për shumë merrni shembull mua, jo mua, Bruno Bajrami. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Se po morën shembull mua. Atëherë nisa pak ndryshe këtë prezantim tëndin, por ajo se çfarë është vënë re të paktën në rrjetet sociale aty ku shumë të rinj janë ditët e sotme të fokusuar, që një djalë 23 vjeçar sot është i suksesshëm. Por si ka nisur karriera jote? Si ka nisur puna jote e parë për të arritur ku je sot? M'doli shumë nuk është se doli jashtë parashikimit çdo gjë para punës. Mm-hmm. Se shkova, domethënë, kam qenë mbarova shkollën gjimnazin këtu në Tiranë. Edhe pastaj vendosa të krijoja diçka të re, por se doja që të mësoja një tisha në një ambient të ri, në një vend të ri. Nëse edhe pastaj diskutova me babin dhe më tha, Zvicra është opsion shumë i mirë, kupton? Më duk pak shu e ka përësu Zvicër, vëndi huaj, të janë dhe. Ne, se vendosa të shkoja. Mm-hmm. Në Zvicër, pastaj aty, kam jetuar diku ke 4 vjetë e gjysë, po thuj se 5. Shkollën, menaxhim, hotelerie, biznesi. Edhe aty kuptova, dhe më thënë që nuk kishte ajo që unë të atë bëja. Dhe më thënë, po, në shkollë për çfarë degë ishe? Menaxhim, hotelerie dhe biznesi. Mm-hmm. Turizmi. Po. Industria turizmit. Që vitin e parë kuptova që nuk është për mua, kupton? Sepse fillova më njënë të punoja një punë kështu si kamarier, po. Edhe të mësoja se qa ishte të më thënë të punoja për dikë tjetër. Se shyqyrë zotit vi nga i familje që ka pas gjithmonë mundësi dhe çdo gjë që doja, domethënë i kam pas gati. Por zgjodhe që të punoje kamarier për edhe për ta provuar dhe për të pasur të ardhurat e tua. Fiks, mm-hmm. Sepse nuk doja që ti thoja babit një dy të mësjellësh kaq, do kam për të paguajt këtë, kam për të paguajt atë, kështu që do të gjej mënyrë domethënë se si unë të bëja lekët e mia, domethënë. Sa vjeç ke filluar punën si kamarier? 19. 19. Mhm. 19 vjeç. Aty e kuptova domethënë se çfarë është vërtet bota, të punosh për dikë tjetër, të punosh në stres, të kesh koleg, kesh domethënë ajo hera parë domethënë që futesh në këtë botë. Edhe nuk ka qenë për mua as ajo, sepse isha gjithkohë domethënë stres, gjithkohë çon orën të çosha në orën 5 mëngjesit, domethënë që të shkoja të kapja punën ti andi. Pse na e përmend? Edhe aty e kuptova domethënë që nuk është për mua të bëj diçka tjetër. Por problemi ishte se çfarë do bëja. Çfarë zgjodhe të bësh? Zgjodha që të futem, sepse nga që isha i limituar nga lokacioni, isha në punë aty, dhe më thënë, si kamarier, edhe nuk mund bëja shumë gjëra, sepse isha dhe student nga krau tjetër. Mm-hmm. Kupton, kisha të limituar dhe atë ID-n, edhe nuk mund punoja më shumë se sa puna që po bëja. Kështu që pastaj, fillova të kërkoja mënyra tjera. Ju drejtova botës online, YouTube-it, Google, si të bësh lekë, e përësysh. Kërkove një herë si të bësh lek? Po, kërkova si të bësh lek online. Ky është hapi parë, kërkoj si të bëni lek. Më ka tutorial për të bërë para. Po. Okej. Okej. Tutorial se si të bësh para. Edhe aty kishte domethënë shumë mënyra. Kishte fillo krijosh për shembull një dyqanin tënd online. Fillo çesësh gjëra në Amazon. Çfarë ka, kupton, bota e internetit ka shumë gjëra mënyra se si mund të bësh lek. I provova gjitha. Gjitha dështuan. Kur themi provove gjitha, çfarë provove? Hapë dyqanin tënd virtual. Hapa dyqanin tim, fillova aplikacioni, fillova këtë, fillova atë, gjitha dështuan. Çfarë shite, se jam kurioze? Kisha kshu proteina, protein shake, në atë kohë kshu bars, gjëra të tilla, apo. Po. Për palestër. Mhm. Sa të ishin trendi atëherë, e kuptosh? Do të kapje trendin. Po, do të kapje trendin. Aha. Çdo gjë dështoj, te pak fjalë. Edhe mra, do më thënë kështu si tip fati, do më thënë që gjitha një person i cili më tha, le këto dhe fokuso vetëm në një gjë, që ishte shqitja, pra ka qenë aftësia e shqitjes. Hera parë, do më aftësia e shqitjes, që është kjo, që të shesë, të kupton? Kur më tha, muaj, nuk e pse të kesh produktin tënë që të shesësh. Mund të shesësh produktin e dikuj tjetër dhe në këmbim, mund të marrësh i komision shumë të mirë.
I bje komisioner. Komisioner një fa mënyrë. Edhe, okej, ju futa kësaj dhe më thënë me themel, e ka marrë shumë seriosisht, e ka marrë ajë seriosisht, sepse punën nuk ishte për mua, këpër nuk... Jo, punë është dhe kjo, dhe më... Punë është, dhe më ka qënë, se nuk është më, se tani kemi kaluar sta tjetër, po ka qënë punë edhe kjo, po nuk isha i varur nga asë një personë. Limitin, dhe më thënë, sa orë dohet të punoja, kisha vetë. Ishtë vendosje, dhe më thënë, orarin bas pune, dohet punoja 3-4 orë, dhe aqë punoja. Po si funksionon kjo punë? Kjo është e fokusuar në industrinë, nuk e di termat në Shqipë, se si quet, ndimo pak me termat, quet coaching. Coaching... Trainer. Online coaching. Botën e jashtë me shumë këshu kjo, shumë e njërë. Dhe më është industri 22-25 miliard dolarëshe për momentin, 2022. Pas pandemisë i është për theo. Edhe trajnerët i ashtetit kanë kursin e vetë. Kanë kurset që shesin, për shumë për fitness, për biznes, për marketing, kurset online. Filojnë nga 3.500 dolarë deri 20-50.000 dolarë. Për të ndjekur këto kurse? Për të ndjekur kurset. Dhe njëzit paguajnë nga gjalek. Po pra. Tony Robbins, nuk e një që si këtë gjukë të përstë. Janë trajnje shumë të famë. Fillojmë dëgjojmë njërë si puna jote dhe kuptojmë që jemi në brava bodo. Ne sot jemi këshu, duke marrë leksione, që këshu. Po, edhe kjo është shumë industri, dhe më thënë, shumë industri e madhe. Po. Edhe normalisht, bota për momentin jeshtë drejtuar online. Që do gjësh online? Sidomos gjatë periudhës e pandemis, apo jo, filluat ju të kishit kulmin. Shpërtheu, gjithë online, gjithë duke mësu... Po, qëfar bërë ti në fillim, sepse ti thej që përvej se eksplorove, provove, tentove që ti ishe gjithë andej të hapje dyqanin online, të shisje, këte, pas taj u fokusove vetëm diku, po a i vërë në një objektiv vetës tënde, në një qëllim që unë më mire di që rri 24 orë dhe mësoj këtë gjën e perfekcionoj, e kam këtë gjithë të për të dhënë mesaj të rinve që të pakten ata që shpenzojnë kohë 24 orë ose të pakten 24-7, duke di se si bëni logaritë, të dinë se si sa produktive mund tjetë kohë e tyre në rritet sociale. Synimi im... Se jenë 23 vjetë? Po. E pra. Po, synimi im, kur isha 19, ka qënë gjithmonë 10.000 dolar në muaj. E kam pasë shu, ndër. Sa? 10. Por e keli ku jetu? E kam pasë ndër ato 10.000. Se ishte një numër që gjithë këto trajnerë në përbot, flisnin. Do të bësh 10.000 dolar, si të bësh 10.000 dolar, si... Ato 10.000 e kam pasë shu, ndër, e kuptonë? Edhe ka që sunimim që më motivon të dëmonë që të gjeja mënyrat, levizja, të bëja diska. Edhe, kjo është dëmonë, kjo ka qënë një nga sunimim. Thjesht doja të bëja lek ekstra, po një kohësisht doja të bëja lek në mënyrë pa qënë i varë nga ambienti, lokacioni, ke përësysh, sepse këte bënë kulturë. I bërët i për një muaj e 10.000 dolarë? Jo për një muaj, mu desh 10 vërtetë, mu desh 4 muaj gjysë 5. Atëherë arrita 10 plus. Mujtë e para isha 3, 4, 5. Tani, ne përshëm edhe foto që ti bën, edhe mëson, edhe bën këtë trenimin. Po, në fakt, si e njësë, ose si është një leksion i joti? Ne, unë jam nxënësja. Mund të më mësosh të lutem, si funksionon kjo gjëja. Për posë gjithë këtyre, se unë nuk dua teori, dhe gjithë ata që në ndjekin nuk dua në teori, se qëfarë. Pa, një ti e koç. Në praktikë, po, ti e koç, unë jam nxënësja, studentja. Po, ti futemi botës praktikës, teorit i dim gjithë, por, shiko, përse për këtë praktikës, ti do t'jesh studentja ime. Doa di parën arsye mëse. Të fitoj lekë, të bëhem si ty. Sa lekë do të bësh? I duen shumë të periullë. Qëse kja të gjindin, e këpër sush, a i Aladinit. Sa është shifra që ti kënë mundi? Të pak të nga të 10. 10 në muaj do dhe jo. 10 muaj? Oke, pëse do t'i bësh 10 muaj? E që ka e të usi, kjo. E, po të gjë pak, së më po e thash pëse. E kam realisht, do më. Po të bajdu familje, në. Se do që të bësh 10.000 dolar në muaj? Po mirë, oke, se unë jam, kam një familje në time, kam familje të re, kam fëmi të vogër, besoj se është arsye mjeftushme për të pasur. Pra ti do të bësh 10.000 dolar në muaj, sepse ke dëshirë, do me thënë, të ti investosh të familja, e tjera, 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 tjera. Apo, tani, nëse nuk e arrin dot, nuk e bën, për që të lejë arsye, nuk i bën do 10.000 dolar në muaj. Po unë punoj, si mund t'i bëj?
Jo, e zëmë se nuk i bërë. Po. A ndodhë në i gjënë njëtën tate, ndryshon në i gjënë? Jo. Ka një problem? Vazhdoj të jem në të njëtën të tate. Dhe qohet prapë, në 5 mjesët, kjo është pak, po e sigur. Pra, arsye pse i bëj këto pyetje, sepse njerëzit nuk e din pse e duan atë që duan e para punës. Se gjithë më thonë mua, dua të bëj lek online, dua të bëjmë i pasur, dua të bëj këtë, dua të bëj atë. Qoftë se unë për shkak të shkoj jashtë dhe i pyes gjithë njerëzit, a do të bëhesh milioner? Çfarë do thonë njerëzit? Po kush është ai që do thoshte jo? Po qoftë se unë i pyes njerëzit, a je i gatshëm që të bësh gjërat që të bëjnë ty milioner? Po ja pra. Është ekstra. Të flesh 3-4 orë gjumë. Ke përdështuar shumë e shumë muaj derisa ti arrish gjesh diçka që vërtet do shpërthej. Mbase 2 vitet e para se përpara. Pra, çfarë punë është ajo ose çfarë metodologji ndishet për të pasur këto lloj fitimesh? Pra. Ju ndihni një rregull të caktuar. Patjetër. E para është, domethënë, ti thosh vetes që unë i meritoj lekët për të bërë. Po mirë, i them çdo mëngjes edhe çdo ditë i meritoj që të kemë të fa. E dyta është duhet plani. Duhet harta. Pa pasur hartë, e di do përfundosh nëpër xhungël, kot, pa lidhje. Harta është, duhet të fokusohemi në një aftësi. Pra, në botën e online, 3 aftësit janë kryesore për momentin sot, që janë më të paguarat në botë. 10 deri 20.000, 50.000 dolar në muaj, që i bën letë. E para është qitja, me komision, komisioner. Është aftësia më e paguar sot për sot. E dyta është copywriting. Copywriting është shitje, po në përmjet fjalëve. Ka shumë website-e, dhe më thënë që njëzi ku e lexojnë website-in, fillojnë ato emocione dhe jepërë si shikojnë dhe thonë, wow, do t'a blikë të produkt. Është shitja, po në mënyrë të shkruajtur. Pa. Paguen shumë lekta. E treta pastaj, është kodimi, të kryosh website, të kryosh aplikacione, është diçka që e mëson dhe pa shkuar në shkollë, këpton? Thjesht, futesh në një kurs shumë të mirë, dhe mëson kodimin, dhe fillon bën aplikacione vetë. Dhe katërta që është një aftësi shumë e mirë për shqiptarët që na ndjekin, që unë t'ja rekomendoja, domethënë çdo ditë, është video editing. Video editing do të thotë në shqip për rregullimin e videove. Po, të edituar, po. Por specifikisht për TikTok edhe Reelsa. Të rregullojnë Reelsat, po, trendi. Të rregullojnë këto Reelsat për këto bizneset online, që të kapin vëmendje, të kapin, ke parasysh? Sepse unë personalisht kam një video editor, domethënë që më rregullon këto Reelsat në Instagram ti aty. Ai bën 5000 dollar nga mua. Ai që ka rrogën. 4 deri në 5 ja punon aty. Për gjitha Reelsat që më bën çdo ditë. Në herë postoj 2 herë në ditë, në herë 1 herë në ditë. 5000 dollar nuk janë pak. Të. Montazhierët. Çdo person mund ta mësoj, mund të shkojë në YouTube. Po, dakord. Atëherë trendi është TikTok, Instagram, Reelsa, postime video të shkurtra. Po. Ideja është që ti mund të kesh talentin shumë të madh për t'i bërë këto. Mund të jesh tepër kreativ për t'i bërë. Pa. Ka vajza e djem që unë i njoh dhe janë jashtëzakonisht shumë kreativ në realizimin e videove të tilla. Kemi kolegen ton Rominën, e cila i bën dhe ka ide shumë të mira edhe për t'i paraqitur ato dhe për t'i hedhur në TikTok në fakt. Por duke sikur ti e hethe dhe përdor vetëm ti dhe një pjesë e njerëzve që ty të ndjekin. Mos duhet të hapet pak ndoshta zinxhiri, mos duhet këto video të postohet dhe të sponsorizohen, duhet të përhapen duke paguar si fillim. Sa mund të paguaj unë për një video dhe sa është kostoja që unë mund të fitoj mbrapsht? Belin pyetë tani pse duhet të paguash lek për të shkuar viral, domethënë që të shkosh virale. Po. Pse? Nuk duhet bër. Jo, nuk kush e thon. Sot për sot për shkakun mënyra më e lehtë për të fituar vëmendje, sepse hapi numri 1 është që njerëzit ta dinë që ti ekziston. Problemi jonë është që njerëzit nuk e dinë që ekzistojnë. Atëherë si fillim hapim një account. Hap account. Po. Po. E dyta. E dyta. Do zgjedhësh se çfarë do bësh. Pra kush është drejtimi që do marrësh? Mjep një shembull kot, çfarë do kem një pasioni jot, një gjë që do kem një pasqyrim të intervistave që bëjmë në emisionin e mëngjesit. Okej. Okay, tani nuk i pëlqeu kjo pjesë, po ta okay, po, sepse jemi në. Po do të jap një kështu tematik. Jo, e di pse, them okay, sepse po fokusohet në Shqipëri, problemi është se nuk bëhet Lego nuk është në Shqipëri. Ah. Shikon. Për sa i përket Lego, po flasim Lego online apo jo? Nuk ka treg këtu. Ku është tregu? Po America.
Amerika. Kanadaja, Australia, Europa. Pra, duhet në radh parë të jetë gjitha në anglisht. Patjetër. Anglisht. Domethënë nuk mund të jetë një gjë lokale në Shqipe kështu me radhë. Po shikoj se ne e dim tregun këtu dhe e dim domethënë e dim se sa është potenciali, e kupton, ka një limit këtu. Do apo s'do. Atëherë, nëse jemi në këtë lloj kushtesh, atëherë sektori duhet zgjedhë bora, duhet të jetë më international, duhet të jetë shumë më i madh. Domethënë do të flasim për imobiliare, do të flasim për turizëm, a ku e di unë se çfarë, por do të flasim për gjëra të cilat janë më globale, domethënë. Patjetër. Domethënë në këtë rast prandaj dhe është mosha dhe eksperjenca është krejt ndryshe, ndajnë gjeneratat. Po pra, se duket, do të thënë, a ka problem për shembull që anglishtja që mund të përdori dikush, mund të jetë anglishtja me aksent, anglishtja lokale. Ose flas, nuk e flas anglishtën tamam. Unë edhe un kam theks, domethënë amerikanët e din fiks, po. E din fiks, domethënë që un jam nga kujtojnë se jam nga Rusia ose nga, ke parasysh, nga Ukraina. E kuptoj. Nga theksi. A e marrësh. Kjo e bën më funny këtë. Po, kjo e bën më eksotike. A e bën më. Këtë bën më, ke parasysh, më të pëlqyeshëm për botë. Cilët janë sektorët ku ti futesh, domethënë që ti je e veten të suksesshëm me këtë? Un personalisht apo? Po, ti personalisht, domethënë. Un personalisht jam në shitjen e produkteve të shtrenjta. Kjo është specializimi im. Luxury. Luxury, domethënë edhe high ticket. High ticket janë çdo gjë që është e shtrenjtë, por specifikisht un jam për botën e trajnimeve online. Okej. Okay. Kurse shes më shumë. Kjo është arsyeja që ti je edhe më i paraqitshëm, që duhet të kesh edhe një lloj prezence apo kodi veshje, një lloj seti fotografisha, ku e di unë se çfarë, pra një lloj modelingu duhet në këtë rast, domethënë. Se çdo gjë është marketing. Kjo është më së kuptueshme. Por mosha jote nuk penalizon në këtë rast, nuk do preferonte një blerës si ti ishe pak më i moçëm? Shikoj, kjo është pyetje shumë e bukur, sepse kam klient aktualisht që janë 19 vjeç dhe janë duke bërë 10 deri 15 mijë dollar në muaj. Okej. Okay. Edhe kur kanë ardhur tek mua, më kanë thënë gjithmonë Bruno, jam shumë i ri, kam frikë, kam mendoj që njerëzit domethënë të thonë je shumë i ri dhe nuk do të më pranojnë. Bota nuk i bie mendja. Botës, njerëzit nuk i intereson fare sa vjeç je. E diti që mos pyesin fare sa vjeç jam? Nuk ka problem. Asnjëherë kur kam pas aplikuar për punë, pasi vi, pasi lloj gjëje. Pra, kur ti afrohesh. Nuk kam gjel shkollë. Kur ti afrohesh. Nuk kam diplomë. Nuk e mora diplomën. Morë spa dhe kodë, më thëtë e për para. Gjela vitin e fundit. E, mirë, më rinë të lidëm. Do më thënë, ne përveç fakultetit. Jo, tani unë po vrasë më njësë se si babi, për shumë, që ka bërë gjithë të projekt, që i ka rekomandu Zvicrën, që i ka putur në shkollën e durë. U mërzitë në fillim. Ka përshtuja se është i mërzitur akoma, do. Jo. Se thotë me sigurim duhet pa tjetër e diploma. Orë në fund fare, i ka drejtë, unë po t'isha baba jo, do të thotë, unë kam investu të kjo pjesë. Ka margju pare, ti duhet më sjetë është diploma, të pak të duhet më sjetë është diploma. Më tha mami. Mami është më... Se babi në kam biznesmen, që babi s'ka veç pol. Po. Babi ke mua shikon veten e vet deri diku, e kupton? Kurse mami që ka mbaruar shkollën, i ka bërë gjitha, ka bërë master etj. Ke për ta marr diplomën. Dhe unë i thash, më jep një vit kohë. Do ta marr vitin tjetër, 2023. Kot, thjesht po shtyj kohën kohë sa të shpërthej tamam edhe mamaja. Edhe pastaj do vi momenti që edhe mami do thotë, "Lëre, nuk e çeton më." Jemi mirë shumë. Po jo, realisht sepse shikoj, edhe po ta merr diplomën. Edhe po ta merr. Do s'do të hynë në punë. Po është si vin tënde, domun nesër nuk më intereson si vjen sepse shikoj. Shkojmë ke hapi numër 1, po të shpjegoj vetëm se si funksionon bota. Po. Njerëzit në Amerikë, unë punoj vetëm, në 90% klientëve okay, i kam Amerikanë. Ka problem, po. Kanadaja, Amerika. Amerikanët nuk i intereson fare CV-ja këtë janë ti. Duan vetëm rezultate nga ty. Që do thotë, nëse ti i mirë në atë që bën, mund t'jesht 19, mund t'jesht, për shumë, gjithë njerëzit suksesshëm në Amerikë, që janë këto YouTubers, se ke parasysh këto njerëzit që kanë marë famë, janë gjithë 20 vjeç. Pa tjetër, sepse edhe teknologjia është përshtatë në atë loj generate. Sot milionerët janë të rinjë. Milionerët sot i ke 21-22 vjeç. Okay. Sidomos pas kriptos. Edhe kripto është një diçka domon që ka shpërthyer.
Janë bërë shumë milionerë me kriptomonedat. Kam pak, po, jo, nuk është është fokus. Nuk është fokus, jo, do t'je ti ke alle tjera, do më dhënë. Dhe tani, ti thua që unë shes kurset e mija, kryesisht. Po. Do më dhënë, i bje që në i farë mënyre, ti ti është një lojt treneri, ku të paguat një fije caktuar për të hyrë në kurs, ndiqet kursi dhe pastaj kursi jo do tjetë ka që eficient sa klientet tu, nesër pas nesër, të bëjnë gogja para, në mënyrë që kursi jo të vazhdoj të frekuentohet. Dhe më nështë, sepse ti të regon që e pritë, se dhe filani ka qenë të kundë. Këto janë podcaste që shiten, apo ti bën kurse online, dhe më që jeni një në i classroom edhe atje pastaj mblidhen studentët. Unë të kam si edhe një, ku të regoj të studentët. Po, po, i kemi gjithkoste. Asa ju referova, asa ju referova. Dhe kursim është live. Është live? Po, ja mund qdo javë, dyherë një javë, okay. Që është faqem edhe imësoj dhe më thënë gjithë antarët e grupit. Si funksionën këto kurse? Ata kanë detyra, bëjnë praktikë? Qdo javë kanë detyra. Pra, unë atyre po imësoj, sepse pyte është, do më thënë, që imësoj të ke parë, do më e parë, që po bëjnë ata, si po i bëjnë legët? Po pra, që metodologi është e gjitha kjo, e ke shpik vetë, e ferojsh dikujt? Ate që kam pas bërë unë, 4 vjetë, si shqitës, komisioner, që shqitës e kurset për komision, të njëtë në afsi jam duke imësuar njërzve, të cilet ka një punë, të cilët kanë qënë si puna ime, kamarier, etjera, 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 dhe thjesht duan më shumë lek më njënë. Pra, ka në ditë, 4-5 orë, edhe duan, do më dhe më të një afsi. Një afsi reale që njëzë mund të bëjnë lek. Këte e kuptova unë. Problemi është që metodologia që ti praktikonë, ajo që ka ti unë zëtë tjerëve, është një gjë originale që e ke të shpikur vetë, apo ti referohesh një literaturë të caktuar, ose disa kurseve të caktuar që ti ke ndjekur. Shiko, sepse nëse pas ne do të vjen zanatin, kjo është gjithë puna. Shiko, unë nuk e kam problemin të ma vje dikur zanatin, sepse unë personalisht e kam mësuar dikuj tjetër. Pra, mentori mi parë, mësusi mi parë, që më mësoj kur isha kamarier, a i më mësoj afsin. Unë thjesht e mora dhe kam perfekcionuar. Gjatë viteve kam kryuar ato... Shtonë. Edhe ki personalizuar, se njëshme përgjërat e tua, që vetëm ti mund ti të tua. Kam përshtyme se ti nuk e i vetëmi në këtë lojë oqeanit, do t'jemë të plot tjerë. Ka miliona trajnjerë në përbot. Po pëse do të zjedhin Brunën, dhe nuk do të zjedhin një tjetër? Shiko, arsye pëse njëzit vinë tek mua, dhe kam filluar pak, bëj pak zhurnë për Amerika, kam filluar njëzit të lasin pak, dhe më në vinë, shkruen, kam filluar... Jede në për website, apo jo? Jo, Instagram. Jo, tek faqa e personave si frymzues ose trajner, si coach, jemi disë shumë personave të tjerë, i lanquar, apo jo? Kam intervjisë, i kështë këtë muaj për Forbes, dhe dalim edhe ke Forbes, që është një intervjistë, shu një gazet e njërë, dhe më në botë. Pa tjetër. Edhe, pse do të më zjedhë njërëzit mua? Shiko, unë nuk jam person që duhet filloj të flasë për vetën ti me para, se e kam shumë pëzdi. Jo, jo. Dhe them jo këshu jashu. Jo, nuk ta thash këtë për të lëvduar. Jo, jo, po pra po. Në gjithë këtë oqean, ata të vindë dhe sirën të përshumë, sa kursant ke në këtë moment, o sa klient ke në këtë moment? Me qindra. Në me qindra. Të cilit paguen një fit saktuar e cila nuk duhet jetë shumë e madhe, kam përsh është e ma, e mirë. Okej, nuk po të pyesë për shqipërën se pësaj... Mirë, e themi në saj investimi, kush ka shpenzuar më shumë? Investuar. Investuar, se, e, po. Nuk është investuar. Investim. Jo, pra ndaj thashë që mund të investoj ka personat ndryshëm, duke shenë se tregu jo të është jashtë, cilë ka shenë investimi më i madhë që ka ardhë këndre i teje. Edhe një pytja? Investimi më i madhë, për shumë, një biznesmen, dhe me thënë, shifra nuk është mirë, dhe me thënë që të përmëndë shifra, po është një numër 5 shifror. Ok. Qështë? Mirë. Sa vjetë ke, që ti e vetëm 23 vjeqë, dhe me thënë, sa vjetë ke që të tutë nuk shpenzoj nësi lekë për ty? Më thënë, duke filluar që nga veshja, parashitja, dhe më thënë, shpenzimet të tua personale, ku e di unë, jeton me ta, jeton vete, ke makinë, s'ke makinë, ku e di unë... 19. 19. Por arrit asunimin tim, me të 10 që në mund. Dhe më thënë, 119 ti e shkëputur. Po. Përndaj se merë diplomë.
Po, përndaj nuk... Se po të... Të t'i paguane ata paratë, dhe kështë marrë diplomën... Pa tjetër. Pa tjetër. Pa tjetër. Ku do shkoja? Që do bëja? Po, mirë, Bruno, se ti besu se ke dëgjuar shumë të të thuet kjo. Ha, më tani se qëfarë janë këto gjërë, që ti thuat e një online më të bëj kaq lek. Janë këto zhargonit, ose këto pyetjet që mund të lindin edhe nga një kafe, nga takime njerëzit, edhe ata që mund të ke dëgjuar ditën e sotme në emision që po na dëgjojnë. Seriozisht, ka ky djalë 23 vjeç, po bën këto lek që unë si kam bë për X vite, për shembull. Dhe do doja të dija këndvështrimin si të familjes, ti e the që babit nuk i bën përshtypje kjo sepse po dhe shoqëria. Si e shpjegon dajes, gjajes, fisit. Po pra fisit, që është përgjën, thotë daja. Do vi edhe aty, do theme edhe të s'ka pra. Unë kam një jetë që punoj, këj bëm për një muaj, thotë. Po pra. Si është këj mua betë anë? Jo, e kemi pas për një muaj, tani i bëjmë ditë. Oho. Se përshaka, përshaka. Shiko. Jo, mbaj në kurizin të gjitha që po thua. Shiko, ideja është këtu. Unë marë mesaje pa fund negative. Pa. Jo t'je mashtrus, jo pse bën kotë si kur bën kajsh, jo pse bën kotë shu, jo pa pse ande, jo pa pse këte, kupton? Edhe unë ishtë të kojë... Këta nuk janë tregë ndërkontarë, kam shtu se janë tregë lokalë. Shumica i ka nga lokalët. E, ne, normal. Nuk i vej faj. Jo. Se edhe unë po t'isha, do me thënë, do thoja, vla, qa po thotë kjo, e kupton, është në Terezi, qa ka pi? Se nuk ka mundësi, do me thënë... Unë i kuptoj ata që po thonë, dhe pse e thonë? Nëjse, dhe më një kompleks gjëra, si nuk e vlente analizor, se i bjetë unë bëshko, po unë bëko, ti nuk fiton para, e këshu që... Pa tjetër, po një kohësisht, dhe më thonë, edhe jam kurios pse njerëzit e thonë. Jam kurios, kot, dhe më thonë, jam kurios pse e thonë. Êshtë sport komtarë, për të shatë tjerë, dhe më thonë, i ri në këtë sport, të kjo jemi më të vjetër vetë. Pa tjetër, dhe më thonë, më japë që janë ditë releksione pas taj, të kutëm. E kemi finë e lartë. Pas taj, dhe më thonë, janë ditë repytje, do t'i pyës. Pa tjetër. Por, më shkuen shumë këshu komente, dhe më thonë, jo pse këte, jo pse ande, jo... Nese. Edhe, unë personalisht, qëto person, që se ti për shumë, i merën telefon klientet e mi aktualisht, jam gjitha numrat, merën telefon kod fjesht tuaj, jam nga gazetaria, të janë dhe, du të bëtë sa pyte për Bruno. Ka menduar të investoj këri kursi Brunos. E di që e ka shtrejnë, ama, a ja vlen? Me i pyti kod për qefin të atë. Edhe, do mja përshë përgjigje, do më thonë, në mënyrë më feedback, më honest, më transparent, se qa do thonë. Unë jam i sigur, sepse unë i pyjtë zdo javë. Unë e i pyjtë ata, po dajes, gjajes, fisit si i thua? Shiko, ata në... Atyre të t'ja shpjegosh më... Ja, më ne kemi i dasë më fisit këtë fundjavë, të vësisi me e shpjegu atyre në... Për momenti nuk e kuptojnë. A, se kuptojnë? Nuk e kuptojnë sepse nuk kanë faja, kuptojnë sepse është qka jashtë tradicionales. A, të keqë kuptojnë, është krejtësisht jashtë tradicionales. Edhe ne, sa do që të mundohemi të pranojmë një lojë realiteti që nuk e kuptojnë. Po. Me thënë drejten. Ti do të thua është të një ajde të aprovoshe edhe që me rallë. Jo, për nuk është për gjithë. E, nuk është për gjithë. Jo, temë vërtet, nuk është për gjithë. To që thonë për shumë mund bëhet gjithë person i pasur. Jo, jo. Nuk e kanë gjithë atë që duhet. Duhet kesh... Ti themë unë se që duhet kesh. Për shumë? Arsyja pse për shumë, unë edhe shoku imi ngusht, që punojnë bashka marjerë, a i nuk ja doli, po unë ja dola. Ata e kesho ngusht akoma? Po, e kam aktuali shok në kush, është rumun. Po? Ishe me i dhomë. Kur më lindi ideja muaj që thash, ore, pëse mos të aprovojmë këtë kursin? Ta blejmë të kursin, dhe më thënë online, se kurs online ishte e që bleva unë, edhe ta mësojmë të afsin. Kemi filluar po thyrse në të njëtin ko, një kosisht, si unë si a i, kemi qënë edhe në një dhomë, jetonim bashkë, bashkë jetonim. A i dhomën tjetë, unë dhomën time. Student. Edhe punonim kamarjerë. Edhe, a i se doli. Aktualisht është duke punuar në një kompani, pun normale, e përësysh, rok normale. Merë 1500 euro në muaj. Më pak, ju e 1000 pak. Po, e kuptoj që... Po, edhe, ula i ditë dhe thash, si ka mundësi, a jam unë më i zhuar se a i, se nuk është e vërtet. A i është shumë, shumë i zhuar. Po, që ka një gjë që a i nuk e ka, dhe ma a i është më i drojtur? Jo, është, ka vetëbesim, mos tem që ka pas më shumë vetëbesim se mua, ka pas, ka që në ambjente dhe më lartë se mua, ka koma dhe familja shumë e pasur, ka shumë gjirë aji dhe më që aji kisha, unë si kisha. Por, atë që unë kisha dhe aji që se kishte, ishte që unë nuk e merja jonë, dhe më thonë, kur ma thonë njerëzit,
nuk e merra për bazë. Pra kur më thonin njerëzit për shembull, aplikoja për punën, për gjithë punën, domethënë, po thoshte jo. Po. Jo. Kurse ai dy herë mori jo. E la. A ti do më ke ngulmuar më tepër? Po, e para. Po. E dyta. Në momentin që unë spranoja jo për përgjigje, isha gjithkohës duke mësuar, duke lexuar. Shikoj, njerëzit shohin vetëm atë majën e icebergut, kupton? Po pra, nuk e din se çfarë ndodh. Nuk e din se sa pun ka pas poshtë. Sepse në fund fare dhe njerëzit tu të afërt, përmendën fisin, po mund të përmendë miqësitë e tua etj etj. Thonë, ok, a i bën shumë para, dhe në momentin që i bën para në këtë lloj moshe, duhet jetë mashtrues, duhet jetë shumë, po, merret me gjëra ilegale, domthonë, po, gjitha këto i ke dëgjuar ti. Patjetër. Por ata nuk e din sa orë punon ti në ditë. Po. Sa ditë njafti punon. Qa sakrifikon ti nga jeta jote personale, dhe më del bën jetë nate, bën parti, rumuj, lash me shampanjë, gjërat e natyrës, që ndoshta ti nuk i bën. Pra, ndoshta duke mos e treguar këtë pjesë, sepse dhe te kurset tuaj s'ke pse ta tregosh këtë pjesë, njerëzit pastaj të keq kuptojnë. Mm-hmm. Dhe ti je në një raport, mund të fitosh, po je në raport defensiv. Shumë e vërtet. Ke 1000000% të drejtë, sepse sakrifica që një person duhet të kaloj për të arritur në këto lloj shifrash dhe në këto lloj pune, nuk është e lehtë. A, do të thonë, ka veten e bën njësoj. Do të ndolodhesh njësoj. Do të thonë, nëse baba jote është supermarës dhe supermarës i suksesshëm, ai kur të kujton fillimet e veta, do të thonë, çdo punë ka lodhje, nuk ka punë pa lodhje. Edhe ti për shkak që ke arritur në këtë lloj pozicioni, ke punuar fort. Unë vazhdoj punoj, do të thonë. Patjetër, ti punon çdo ditë, po. Po pra. Punon, rregullon veten çdo ditë. Bora për shkak, po punon çdo ditë, lexon, updatohet, por puna, domethënë, ne nuk marrim kur, puna nuk marron kur, ne gjithë jetën do jemi student. Pra duhet të kesh gjithkohës ngulmim, domethënë, pra. Bravo. Duhet të jesh, sepse gjën e parë që ti merr është joja. 20 stepen që në fillim, kur marr një jo për shembull, fillojnë edhe i humbë ajo vetbesimi, i humbë çdo gjë, e kupton? Puna është mos ta humbësh entuziazmin kur je duke humbur. Domethënë nuk është shesh me lule kjo punë. Jo, që jo. Së shesh me lule, kemi kuptu këtu e. Nuk është shesh me lule. Përndajta i parkimi aty poshtë, ne mund të kemi Fiat Polak, dërsa ti ke një makinë më... Nuk është shesh me lule. Ma tjetër që së shesh... Asë është i barabart me tjetër. E vetëmja gjë e barabart me një tjetër është aty ku do shkojmë. Kam një pytje të fundit dhe nga smoj më, sepse me siguri nuk kuptoj për gjë se që bëhet. Por, sa që më pyet çfarë dush ti, çfarë do të zemra jo? Jo, pyetja ime është shumë e thjeshtë. Çfarë zemra, më pyet, jam unë jam transparent për çdo gjë. Jo, absolutisht. Jam seriozisht. Derisa del në televizor, domethënë del nuk ka ndonjë gjë për të shehur. Po. Pyetja është shumë e thjeshtë. Domethënë ti thua që unë punoj në një treg të madh, në një treg amerikan, kanadez, australian. Pra, në një treg gjatë të madh ku bëhet fjalë për miliarda, domethënë miliarda, po. Parat, të cilat janë në dispozicion. Ti duhet marrësh një pjesë vogël këtyre miliardave, si merr dot të gjitha. Tani, pse ti zgjedh jetosh në Shqipëri dhe nuk jeton në vende që të afrojnë më shumë me këtë lloj tregu? Pse duhet të më jetu këtu, domun? Jo, nuk theva pas pandemisë. A ti? Nga këto putalliqet në Europë. Pandemia mbaroi tani. Mbaroi dhe po e ke parasysh kur futesh te ajo zona komfortit, i ke gjitha gjërat gati, palestrën këtë atë, thjesht kafen e mëngjesit, e kupton? Po. Po. Ligët janë online, e kupton? Jo shumë, po taksa paguani? Jo, i paguin në Amerikë. E ka gjetë zgjidhje. E kam jo, më kudo e kanë, nga e kanë nga një. Edhe biznesi që regjistruan në Amerikë, nuk. Edhe Shqipëri thjesht jam prezent kot. Po, fizikisht. Mendërisht jam këtu. Thjesht fizikisht jam këtu, sa për. Jo, mendërisht mund të jesh, domethënë, sepse këtu gocat janë më të hajthme, nuk janë i XXL, domethënë, ne kështu me radhë. Kjo është, jo, them drejtën, kjo është një gjë që për momentin është pauzë, a kupton? Nuk E, kuptova, kuptova. Mirë, gjithsesi nga këto daljet e tua dhe nga postimet, besoj se e ke shritur dhe interesi për të shkruajtur ose për të thënë vetë në një fjalë. S'digje, s'flet për këto, nuk jam pjesë e trenit. Me gjithë Bruna në fund. Klient ka plot, do më të. Aplikime ka plot, po jo gjithë pranohet. Me gjithë Bruna në fund bisedës, unë do të thëja vetëm një fjalë, do më të. Merat diplomë. Shiko, te kam gjuar shumë herë. Merë diplomën, merë, po problemi është se dhe tani çdo person që më ka thënë këtë,
nuk i ka... Merë diplomë. Në gjitha rastet. Do më dhe është një bonus që ti e ke në... Nuk e kisha... Nuk e kredit. Nuk e pisa do më dhe që të matoj edhe ti. Pasi folëm, po s'ka problem. Me që kur matua ti ta një këtu, i me që ti kusht tjetë, për shumë që s'fare nuk e kupton. Jo, nuk të pare gjukoj, për kundër e zi. Por, ndoshta ne kemi gabim, sepse kohët ndryshojnë. Por, njeriu jeton në bazë disa vlerave, nuk jeton vetëm për para. Parat janë numra, Po, për parat që është më qesë, apo jo? Se të qëtë ikut në orën 5, për që është në orën 5, për shumë, për të ardhë, për punuar, një shka që së qenë? Nuk të preshtova parat nga jeta, thash parat janë numra, cilat ti i kenë në numërën të në logarisë, por jeta bazohet në disa vlera, pasaj vlerat mund të diskutojmë, mund të fillojmë të themi familia, dheu, diploma shkollës lartë, besimi fetar, pra janë disa vlera cilat njeriu duhet të ketë. Diploma, ndosha nuk është në majën e piramidës vlera, po është tek vlera. Pastaj, parat kam përshtypjen në këtë piramid vlera nuk janë në fillim, nuk janë asë në fund. Pastaj, up to you, të je zilë si duash, dhe më thënë, është jeta jote. Shiko, unë ti e shumë, dhe më thënë, 100% i sakt, por do shtoja vetëm diçka, që legët nuk janë asgjë, të ke fundit. Jo, këtu po themi paka shumë, asgjë jo, por duhen. Jo, do më të shmëri për të. Po, është diçka, do më thënë që njëzit qohen nga mëgjesi dhe në darkë, punoj një punë që nuk e duhen, hargjojnë 30-20 vjetë nga jeta vetë, bëjnë diçka që nuk e kanë qef, dhe janë 60 vjetë, edhe presin do më thënë që do zoti kanë bletë një lekë mjaftushëm. Bruno, ne të falenderojmë për këto leksionele të themi që datën e të sotme. Ne do të mbajmë Bruno se kemi ca leksione për të martë dhe për të dhënë ndoshta. Dhe për atë dasmë fis mund të apyësim se qëfar. Oke. Atere, Bruno, John Osborne është vajza e Ozzy Osborne. Edhe ajo është këngëtare shumë e mirë, por një nga këngët e saj më dalluar është One of Us. Për të dhënë të kuptoj që edhe ti e njëri nga ne. One of Us dhe pas pak pasaj do të flasim për libra. Pa. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.